Natyrisht që mendoj që është një strategji. Unë kam thënë që përpara disa ditësh në një nga programet e Syri TV që pritej që të ndodhte tërheqja e vetës bullgare. E para dhe e dyta, në takimin e orit ishte shumë e qartë që Edi Rama po e prezantonte Ballkanin e Hapur si një strukturë, si një nisëm paralele, si një strukturë paralele për Ballkanin nga Bashkimi Evropian. Pra, po bënte një lloj paralelizmi dhe mendoj që kjo është edhe një nga arsyet e Ballkanit Hapur, që ka nisur si nisëm, ka nisur pikrisht para disa vitesh në 2018-ën kur u bë refuzimi për hapjen e negociatave me Shqipërinë, atkohë Shqipëria ishte gati, Maqedonia ishte gati, Shqipëria ende s'është gati, megjithatë Maqedonia ishte gati në atkohë dhe ne mbajtëm pezull Maqedoninë rreth dy radhi rresht që është diskutuar çështja e hapjes negociatave. Kështu që mendoj që tre liderët, lideri i Shqipërisë, i Maqedonisë dhe i Serbisë, u mblodhën në një moment caktuar dhe vendosën në Novi Sad që të shpallnin në Ballkan, në fillim në Nish, të shpallnin mini Schengenin dhe më pas në Novi Sad që ta bënin publike dhe të ndryshojë dhe emrin nga mini Schengen në Ballkan të Hapur. Kjo është një nisëm e pastër serbo-ruse për mua, është një strategji ruse për të rritur ndikimin e Rusisë në Ballkan nëpërmjet Serbisë, por edhe strategji e Serbisë për të marrë faktorizimin e duhur që nuk arriti ta marrë dot, megjithse janë hapur negociatet me Bashkimin Evropian për 6 vitesh. Dhe zoti Rama, mendoj unë, ndan interesa të mëdha në qoftë se vazhdon ende edhe sot e kësaj dite që të promovojë një nisëm e cila nuk ka absolutisht asgjë euroatlantike në të, përveç faktit që Shqipëria dhe Maqedonia janë anëtarë të NATO-s, por janë anëtarë të NATO-s rishtazi. Dhe kjo nuk e bën euroatlantike këtë nisëm në vetvete për sa kohë që nuk ka një mbështetje solide nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për sa kohë që mungon Kosova, për sa kohë që mungon Bosnia Hercegovina dhe që Mali i Zi rishtazi është aty me rezerva si bëshkus. Pra, për mua është një strategji ruso-serbe për të dalë në detin Adriatik. Është një ëndër e vjetër e Rusisë dhe Beogradit dhe këtë po e arrin nëpërmjet fatikisht nëpërmjet Edi Ramës në këmbim të diçka e tjetër që do ta shohim më tej. Besoj se gruri është vetëm një element shumë i vogël i asaj që duket tani, po besoj se do të ketë koncesione të tjera nga Edi Rama në favor të kësaj nisme për Beogradin dhe në mënyrë të indirekte për Rusinë.